Komisioni i Ligjeve ka dëgjuar në një seancë të posaçme ministrin e Brendshëm Samir Dahiri për projekt buxhetin e vitit 2015, ku përveç diskutimeve kishte edhe debate. Përfaqësuesi i opozitës Nar Ndoka, duke ju referuar aksionit të OSHE-s kundër vjedhjes së energjisë elektrike, ka hedhur akuza se policia e shtetit po keq përdoret për aksione politike. Por i menjëhershëm ka qenë reagimi i ministrit, i cili tha se policia po bën detyrën e saj dhe po lufton kriminalitetin. Si të domosdoshme që bashkë me elektricistin shkojnë edhe një policë, sepse funksionon shteti dhe ligji, nuk është nevojshme që bashkë me inspektorin e tatim taksave shkojnë patjetër një grup policie. Do të ishte shumë rëndësishme që këto fonde që shpenzohen edhe me këto aksione mediatike më tepër të marrin fond që ne të rikthehemi zbatimit të ligjit normal. Unë nuk jam në gjendje dhe unë nuk besoj ka punonjës policie në gjendje të bëj dallim ndërmjet palishmërive në të vogla dhe në të mëdha, në të rëndësishme dhe në të parancishme. Unë di që policia e shtetit duhet veprojë ndaj të gjithëve. Nëse keni merakun e buxhetit, buxheti reflekton prioritetet e qeverisë për të luftuar informalitetin dhe polici dhe kriminalitetin. Po ashtu, kreu i Partisë Demokristiane Nar Ndoka kërkoi llogaritë se çfarë po ndodh me dëmshpërblimet e qytetarëve të Shkodrës, si pasojë përmbytjes, si dhe për ato persona që u janë prishur banesat, por ministri Tahiri tha se Ministria e Punëve të Brendshme e ka vlerësuar si detyrim dhe kemi kaluar në pjesën e detyrimeve të mbartura me Ministrinë e Financave. Ministri i Financave ashtu dhe mund ta konfirmojë, ky mbetet një detyrim i trashëguar për cilin një lloj dhe si për zërat e tjerë, presim përgjigje definitive për shlyerjen e tij. Ndonse buxheti për rezervat e shtetit rritet me 11%, ministri i Brendshëm nuk është i kënaqur, por sipas tij në një vit buxhetor nuk mund të rikuperohen dëmtimet e mëdha ndër vite. Si ka qenë performanca e rezervës së 2014? Çfarë kemi realizuar me të? Si ka hecur ajo? Dhe në bazën e saj ne programojmë rezervën e shtetit për vitin 2015. Ka një rritje prej 11%. Ne besojmë që në raport me gjendjen që trashëguam, kemi bërë hapa para për të garantuar atë minimum që unë e shpjegova dhe më sipër sa i takon kapacitetit tonë për të përballuar emergjenca civile të rangut të rënd, le të themi. Kuptohet që trashëgimin e shkatrimit dhe shpenzimit pa asnjë kujdes të rezervave të shtetit deri në pikën që e gjetëm thuajse të marrë fund, ne nuk e rikuperojmë dot në një vit. As në 2 vjet buxhetor do na duhet kohë. Për Ministrinë e Punëve të Brendshme, buxheti ka një rritje prej 14.7% në raport me buxhetin e vitit 2014. Ministri Tahiri u fokusua në katër zëra kryesorë që janë gjendja civile, ku ka një rritje të buxhetit prej 29.6%. I cili është i specifikuar sipas zërave kryesorë të shpenzimeve. Sipas Tahirit, objektivi themelor është mbështetja financiare për shkrirjen e regjistrit të gjendjes civile dhe regjistrit të adresave. Ky është një objektiv madhor që i jep fund një herë mirë kaosit me shtetasit të cilët kanë më shumë se një rezidencë të deklaruar, një vendbanim permanent të deklaruar.